Në pyetja është, që shmojë në më konë në sëmën, i mirë. Se së mjaftar dini me thonë, unë jam mësleman, elhamdulillah. Të na shumica njerëzve e njën vetën mësleman, një thu, a je mësleman qysh, si jam arë 5 vjetë kërë e kom pas jenë bërë sënetu në qysh, kujtës e me sëneti bëhët mësleman njëri. Sa dorës më në ka bërë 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 bërë, më në mësleman i madhë, me për piraki. Namaz nuk falë kur, zina bënë, këtë haramët i bënë, edhe hala kujton që i ka punë të mirë me Zotin e ti. Prandaj në një vëllai jam, dash më konë, në synë të Allahit i madhë, më suqëshur më rritë para njerëzve, më bëhë qeber para njerëzve, bëhë modest para njerëzve, rritë është Allah të arë. Mëso akida. Punën e parë që të abana me marë një liber, në cilin kime mësu qa ka kuptimin fjallë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah pëso besimin tëndë pëso shahadetin, kuptimin e saj kushtet e saj cilët jenë direket e këti dinit nisja prej sodit mësë mësë dinin veç me të ngu me vikend dhe vikend me ta një hoxë me ta tha një fjallë ka për librin për cilin Allah i ka bo be se libri e i shkrum dhe Allah i ka bo bejt ta ka thonë nun wal kalemi wama jesturun pasha kalemin dhe atë që shkrun lype ilmin dhe nisja me njëherë mas pari para se më mësu a o filan kretari qafir a jo a o filan hoxha bidaci a jo a është filan sendi që shtu a qashtu mas pari mësu zotin tatë problemi i njerëzve që se ngojnë zotin e tyne është që se dojnë Zotin e tyne sa duhet. Se me dasht Allahin sa duhet, e ngojnë Allahin tale. Qetëra me fjallëna që thaj, ma e dush Allahin, po i kopshin falë ati edhe lunë karriken, kujton se që shto duhet Allah tale. Namaz ka vakt, o gjisha, nje përpunoj moj se i badet o puna, isha Allah mas 40 vjetë, vim edhe na qëtë. E më nje pun, a mos Zotin e du, e mos e ngoj kur gjanë e Zotin tale. Nuk o dash njënkë. Andaj, për me ngu Allahin du të me dasht, për me dasht Allahin du të me njoft. Ama Allah të ala për të thët, edhe një sa të rubi jem, si të mëngon, kur s'ko me të plak, rudha s'ko me të qit, kur s'ko me të plot, gjumë s'ko në gjennet. Kur s'ki me punu, namaz mos s'ki me fal, agjerim s'ki me agjeru, as në qabe s'ka me të mënu me shku, që kena me bojë arabi, ka thonë me nejtë në përmindera dhe veç me bo muhabet, ku jebe vla, apo të kujtohet që u lotë shqipna me një vakë. Veç laf kena me bojë në gjennet. Edhe të sfi Allah në azë dhe gjerë, veç me madhnu Allah të arë, nja përmend e emnin, edhe me na u kujtu, atë kujtohet ku na e shashin një ekran, atë kujtohet lo ku na e shashin shami, thëshin me pare i kanë vesh shami. Kanë mi kujtu këto muhabete, insha Allah në ditë kiametit. Kanë mi kujtu, edhe kanë mi bo laf. E qëtër kush kam hargë dhe kam ju bo hizmet, edhe kam e ti hekë rudhat, edhe dhe thanë, pejgamberit a rejë selam, a hinjet në gjenet, as hinjet një plak, dhe pejgamberit a rejë selam, plak as hinjë gjenet, e jëtë nëjë shumë të ngratë. Qysh e rëso, plak as hinjë gjenet, jëtë, plak as hinjë gjenet, se e rejke me hinjë gjenet. Reglajë Allahu, kret ka me të ndru, edhe me të lanë, formë, ma të heshme, edhe kime thonë, shumë të heshëm ke kriju, Allah, gjdo pazar, halama të heshëm ka me nabo, gjdo javë, ka me nashtu, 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 nurën ala nurë, nurë dhe nurë. Edhe gjdo herë, sa e të thejemi në shpite gratë, Allah, na i bëftë edhe ato më këtë gjennet, kanë mi thonë gratë burave të vetë, kanë mi thonë, mërë diqka ma frajera i një këthy, ma të heshëm i një këthy, e këta kanë mi thonë mërë edhe neve, për na doke një diqka ma të heshme se që u lapë kur dole për shpisë. Allah jo e shalë, e neve sot që që kemi gratë tona, kur dalin së ka gratë tona, du të mi thonë burri dhe fëmija, mami, ku përshkon mami, si qatë herë e lujet mami, ku përshkon e i gru, se gruja zdi për burë mu e shu, për së ka këtë du të mu e shu. Dhe se që ti që e ka në gjennet mu e shu, a jo shkon ju e shu të së ka këtë,
edhe qet parfym, edhe ka thënë bejam sa një gru që qet parfym edhe del soka, e ka gjunahin e zinaçarkës të Resulullah s.a.s. Nëse që ti gjenetis, mjarë, era, parfym, shkon ja ban aty në sokakit që kur si binë se ishda Allah e të thët që këqyne ku jemonet. E Allahu Ta'ala i tha këti robit o robit jabë nëse më gënë, hem ko me të bo ma tri, hem ma të forë, gjumë s'ka, hem riskim, kur s'ko me të analë. Që ka do shpirë ti ko me dhonë, po ti kom pregadit do sërë dhe që synis ti ka ponë këtë dy njo, veshis ti ka njëse, kërkus ti ka lëzën ato, asë mendë s'ka me të ra, që kom pregadit unë anena, se e kom dërtu gjennetin me durët e mija. Gjdo heshi në gjennet, Allahi që ti, që ta, që e ndreqin me durët e tia. E ja shkrujti mesajin mësë më luj, mësë më ashtrëm atë shejtanin, sa e të ka qitë njëherë për gjennetit. Nëse e ngon zotin tëndë, e se ngon shejtanin e malkum, halamat mira ko me dhonë se që e kanë herën e parë, edhe ko me ta pregadit unë me durët e mi. Ndit kja meti, kur të njallë Allahi, e ka bon një bazen për me të bu u metin e Mamet a.s. Haudin. Edhe Allah Ta'ala e ka bo një muj dit gat, një muj dit gjon me hec, është madhësia e ti. Edhe është ma i amël se shërbeti, ma i barë se bora, ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kush pi pra ti ujt ma se rok etja, të më thonë, i shymet zjarë me gjahnamet edhe s'himën gjahnam. E atë dit, kanë mu mlet kretë, edhe që kujgjema, Allah ja rabin atë bëvë që të jarët, na qenë që atë vendë. Mirë po jo gjdo njani që më rrinë që atë vend, pipre që ati vendit. Kur e thirin, ku ama umeti Muhammed a.s. him rrëndë në atë, në bi. Edhe him, edhe ka sahana, tasat, ujt, me pi, sa yjet që kanë qije, janë pre arit edhe argjendit, taltanit. Ka thë bëja mësëm, ku shpin tas të arin këtë dynja, se shetë tasin arit në dynja. Ku shë përdor altanin, unos brehojtë së ne heke se mbredë vëllaj gruja që 23 vete kom unosën në gisht. Mërë Allah ka thë bejë, ku shë vesh këtë dynjo, se vesh në dynjo, na falë bejë shalla Allah, po gruja s'ma falë, ma shumë i tutët gruza Allah. Sinceriteti që është me Allah, me gru në shumë i si qëtë, me Allah, na falë shalla Allah. E me tasë, ta bin edhe të thëjnë ku jënë ata që një muin vjetë s'kan hangër dhe s'kan pi gjatë ditëve të Ramazonit, hajde me pi që tash, kenëm ja ushqyme aty në etjen, hajde një këto. Ku jënë ata që thënë Muhammadur Rasulullah dhe ngunë pejgamberin a.s. i nështru në Allah edhe ngunë Rasulullah, hajde një ata në të vinë këto në mjëdhanë edhe vinë rëndë musliman edhe hiq më së tutë se të sosët që na bëjmë hygjën, borë pa se më spësosët. Nuk sosët. Mërë bëha ki s'ka sahana, plët ka me pas tasë. Sa yjet në qilë. Mirë për kërti vinë, do vinë edhe ata në merend, hajtë mësë për pime dhe na, vinë me laqët të dhe thënë, ja, ju s'ka me ardhë, ju knene, na levo krukë, në të majtë ka gjenemi. Të majtë, Muhammed Ali Salatu e Salam i nxje, qësh i nxje Resulullah Sallatu e Salam i metin e ti? Mingu këta nacionalistat tonë, thot i shkru në balë shqiptari i shkru në atyne. Kur kujzë i shkru në, kur gjonë balë ditë kiametit. As i shina e ka sytë e ma vitë atë zi, e ka rështë zi, e ka të ma vitë si. Heç kur gjonë si shinë. Atë ditë e ka se cili që i karonë sejtë dhe Allahet një balë në balë e ka, një shajnë balë e ka. Në basë që e sejtës në gjejë Allahet, pegamera lisat sëra. Që ta juve, inshallah, Allah, ju bënë më ju në gjotë Resulullah s.a.s. Ja Rabbi, Allah, në bëhë për aty në që në nxerë Resulullah s.a.s. Që kjo sesh dhe ju uj është vullë në ditë kiametit për me hinëran me pi uj. Edhe me rrujt për zemë gjenhamit, se Allah i se djekat balë që i kara sesh dhe Allah ta. Allah i se djekat balë. Mirë po, nxerë Resulullah s.a.s. Me dhe thotë, kupi qëni që ta jemë të metit tërë, kupi qëni. A një pëse s'ka pa, ka me të njoftë Resulullah s.a.s. Allah i nga ta koftë me ta. Kupi qëni këta, këta e të metit të më kupi qëni, i thëjnë pejgamberit a.s. Ja Rasulullah, ti nuk e din ma ahdëthu ba'dëk,
qarë bidate kanë bo mas te e këta njës, ti se dhe gjata kanë të lovit dinin këta. Qyshu ka te e këtyre kanë punu me do të shtata me do mesire që ti kanë bo për mas te e. Atëherë thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, suhqan suhqa, që ka kuptimin boda në boda, lërgëm një këta, ta se kanë gu pejgamberin Allah e ta, se kanë gu, merë një, ekni, s'ka uj për këta. Pandaj tjeshtë se qëtë me Zotin tëndë dhe me pejgamberin tëndë, se në ditë kja metit kur të vjen atjene e këqyrë qërën tëndë dhe të Resulullah, që ka që ka pas pejgamberin e sëra mjekë, kur ka kënu kuron, ju ka dridhë, ka për mas, qërën ma të mirë që shkime danë pas qyre para Resulullah e sëra. Këqyrë, a bëdush mi përnëgja kryetarit Zvicrës, a mi përnëgja Resulullah e sëra. Ma të mirë me ka pëtë dënë. Mërnohë më ka një sjallë që ma ta që i ki në gjami, se i ki i këshin në gjemet, inshallah. Për mos më marru para ti në ditë kiametit, mëse përmend për të keqë. Se të merë vesh në ditë kiametit, se shpallosën qitapet. Mëse përmend, se kur të shpallosën qitapet, këtë dynjohën e kam ngu gjunahët tonë. E mëse e përmend për të keqë, se bovaki është këshin jytë në gjemet, qështë kemi akqyrë të tyrë?